thuhet se epiteti prind është ndjenja më e mirë që një person mund ta ketë. Evitin që lam pas disa personazhe të njohura e gëzuan këtë epitet për herë të parë, ku unë kam përgatit një listë të tyre të cilën kom vendos me nda me juve. Po e filloj me Fifin. Fifi dhe burri saj Arshëm Adis Patushi për herë të parë sollën në jetë djalin e tyre të cilën e quajtën Theomal. Por Fifi dhe Adisi nuk janë të vetmit që u bën prindër për herë të parë në vitin 2023. Edhe Jonida Vokshi dhe aktori Besnik Krapi vitin e kaluar u bën prindër për herë të dytë, ku Jonida solli në jetë një djalë të cilën bashkë me Besnikun e quajtën Ian. Prindër për herë të dytë u bën edhe Beskallaku me Gjensila Myrtezajn, por për dallim nga hera e parë, u gëzuan me ajkën e tyre, ata solli në jetë djalin të cilin e quajtën Amen. Nën për herë të dytë u bë edhe këngëtarja shqiptare Shkurte Gashi, e cila solli në jetë djalin e saj të dytë Krojin. Edhe këngëtarja shqiptare e njohur Mariza Ekonomi vitin që lan pas u bë nën për herë të parë. Ajo nëpërmjet rrjeteve sociale e lajmëroi të gjithë publikun se solli në jetë një vajzë të cilës i vuri një emër mjaft të veçantë, i cili është Melodi. Futbolisti i njohur shqiptare Eros Grezda po ashtu u bë bab për herë të parë. Edhe Erosi nëpërmjet rrjeteve sociale bëri të ditur se u bë babai një djali të cilit ia vuri emrin Kian. Edhe Don Fenom vitin që lan pas u bë baba për herë të dytë. Ai, së bashku me partnerën e tij, bën me dije se sollën në jetë një vajzë të cilën e emërtuan Zoja. Po ashtu reper është baba i një djali i cili quhet Troj. Po ashtu edhe këngëtari i njohur shqiptar Klajdi Haruni së bashku me partnerën e tij Orgesën ka njoftuar nëpërmjet të rrjeteve sociale se kanë sjellë në jetë një vajzë të cilën e kanë emërtuar Hea. Edhe futbolisti Arbër Zeneli vitin e kaluar u bë baba. Ai së bashku me bashkëshorten e tij solli në jetë një vajzë të cilën e emërtuan Ela. Për dallim prej personazheve të cilët i përmenda më lart, të cilët disa për herë të parë, disa për herë të dytë u bën prindër, Neda Balluku u bë nan për herë të tretë. Neda Balluku ishte banore Big Brother dhe opinioniste aktualisht në Përputhën, solli në jetë një vajzë të cilën e emërtoi Suzi. Po ashtu edhe këngëtari Skerdi vitin që lan pas, së bashku me partnerën Eti Vesën u bën prindër për herë të parë, ku solli në jetë një djalë të cilën e emërtuan Reo. Irgend Hyka po ashtu u bë babai një djali vitin e kaluar, ku së bashku me partnerën e tij, ata vendosën që djalin ta quajnë Ajan. Edhe ish banori i Big Brother VIP 2 Armaldo Klogjeri, apo si që njohin të gjithë maestro, vitin që lan pas u bë baba për herë të dytë. Ai, i cili gjatë kohës sa po shëndrante në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, mori vesh që do bëhej baba, edhe këtë herë u bë baba i një vajze, ku së bashku me gruan e tij, ata vendosin që vajzën ta quajnë Rea. Po ashtu dhe ish konkurenti i Përputhën, Beart Rexhepi, vitin që lan pas, u bë baba për herë të parë. Ta, pra ishin disa nga personazhet e një ura të showbizit shqiptar që vitin e kaluar u bën prindër. E neve nuk na metet gjë tjetër përveç se t'ju urojmë jetë të gjatë e të lumtur pranë njëri tjetrit.